Ja se çfarë ndodh trurit, diabetit dhe zemrës nëse konsumoni gështenja çdo ditë gjatë dimrit. Gështenjat mund të duken si diçka e zakonshme, por ka një numër të lartë të përfitimeve të rëndësishme shëndetësore, duke përfshirë aftësinë e tyre për të përmirësuar shëndetin e tretjes dhe për të forcuar gjithashtu edhe shëndetin tuaj të kockave. Duke menaxhuar më lehtë problemet e sheqerit për të mbajtur shëndetin kardiovaskular më të fortë dhe mbi të gjitha për të rritur sistemin imunitar, për të ulur presionin e gjakut dhe mbi të gjitha gështenjat mund të parandalojnë një sër komplikacionesh kronike. Në këtë video, sipas Healthy Side, do të rendisim përfitimet kryesore që do të merrni nga konsumi i rregullt i këtij fruti, sidomos gjatë stinës së dimrit. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Parandalon luhatit e sheqerit në gjak. Shumë njerëz nuk janë në dieni se roli i rëndësishëm që luajnë fibra dietike në rregullimin dhe parandalimin e luhatjeve të sheqerit të lartë në trup. Ato vijnë gjithashtu edhe falë fibrave dietike te gështenjat që konsiderohen teje të rëndësishme dhe të shëndetshme. Ato ndihmojnë edhe të sëmurët me diabet se shpesh janë një parandalues i zhvillimit të luhatjeve të sheqerit duke e parandaluar atë, citon Healthy Side. Gështenjat janë të mira nëse i konsumoni vazhdimisht në dietën tuaj duke ditur edhe rëndësinë ushqyese që kanë për sistemin tuaj imunitar. Përdorimi i lartë i vitaminës C dhe përbërësve të tjerë antioksidant që gjendet te gështenjat i bën ato ideale për të forcuar kështu edhe sistemin tuaj imunitar. Vitamina C jo vetëm që stimulon prodhimin e qelizave të bardha të gjakut, por gjithashtu do të veprojë edhe si një antioksidant duke kërkuar kështu radikalet e lira brenda trupit dhe duke i neutralizuar ato dhe duke i larguar tërësisht prej organizmit tuaj. Kjo e bën atë që të jetë një mburojë shumë e mirë kundër radikaleve të lira. Kjo mund të ndihmojë sistemin imunitar edhe në parandalimin e komplikacioneve të njëpasnjëshme. Gështenjat janë një produkt fantastik edhe për funksionet më të mira të trurit. Funksionet e trurit përmirësohen ndjeshëm përmes konsumit të rregullt të gështenjave në dietën tuaj. Kjo pasi ato janë të pasura me vitaminat e familjes B, të cilat janë lidhura drejt për së drejti me zhvillimin dhe funksionin e duhur neurologjik. Për më tepër, konsumi i gështenjave është i pasur me kalium që mund të rrisë rrjedhjen e gjakut në tru dhe të promovojë shëndetin më të mirë nervor, duke arritur kështu përqendrimin dhe kujtesën. Gështenjat janë një produkt fantastik edhe në parandalimin e problemeve kronike. Sëmundjet kronike të llojeve të ndryshme shkaktohen nga çlirimi i radikaleve të lira, të cilat mund të shkaktojnë ndryshime në qelizat e shëndetshme duke çuar në probleme të rënda, stres oksidativ dhe një numër i lartë i problemeve kronike. Pa antioksidantët që gjenden te gështenja, trupi ynë do të luftojë edhe do ta ketë më të vështirë që të fitojë në të gjitha frontet. Kështu që rritja e mbrojtjes me një grusht gështenja çdo ditë është një ide e mirë për të përmirësuar organizmin dhe për të mbajtur larg edhe komplikacionet e tij. Gështenjat janë një frut fantastik për shëndetin tuaj të zemrës. Shumë njerëz mendojnë se yndyrnat që gjendet në trupin tuaj janë të këqija, por yndyrnat që gjenden te gështenjat janë mjaft të rëndësishme për këtë aspekt. Këto yndyra të mira që gjenden në përqendrim të lartë te gështenjat ndihmojnë kryesisht në balancimin e niveleve të kolesterolit, zvogëlojnë inflamacionin në të gjithë trupin, gjithashtu edhe ndihmojnë kundër problemeve të komplikacioneve të tyre siç është për shembull edhe arterioskleroza. Konsumi i rregullt i gështenjave është një mundësi e shkëlqyer për shëndetin tuaj të zemrës. Kjo ul rrezikun e goditjeve dhe gjithashtu stimulimin e zemrës më të mbrojtur kundër problemeve siç janë sulmi në zemër, sëmundjet koronare të zemrës, të cilat godasin edhe në masa shumë të mëdha. Gështenjat mund të hahen të gjalla, të pjekura, të bluara në formën e miellit ose të përziera në pasta. Ato rriten në pemë dhe gjithashtu ofrojnë shumë përfitime. Ekspertët tregojnë se përfshirja e gështenjave në dietën tuaj do të japë rezultate fantastike. Në 100 gram gështenja do të gjeni 40 gram ujë, 40 karbohidrate komplekse, 5 gram yndyrë të shëndetshme, 4 gram protein bimore dhe 7 gram fiber.
Gështenjat përmbajnë gjithashtu vitaminën E, vitaminën B, minerale të tilla si kaliumi, fosfori, kalciumi, magnezi, natriumi, hekuri dhe zinku. Gështenjat janë të pasura me vitaminën C, që i bën ato unike në mesin e arrorëve të shëndetshëm. Në fakt, gjysmë filxhani me gështenja të papërpunuara i jep 35 deri në 45% të konsumit ditor të vitaminës C. Gështenjat humbasin një pjesë të vogël të vitaminës C nëse i zjeni ose i piqni, por gjithsesi kanë diku 15 deri në 20% të konsumit ditor për këtë vitaminë mjaft të shëndetshme. Për të mbajtur më shumë vitaminën C dhe gështenjën gjatë gatimit, mund t'i piqni në temperaturë më të ulët ose t'i përdorni në një dehidratues ushqimit për t'i tharë. Gështenjat mbeten një burim i mirë i antioksidantëve edhe nuk kanë gjithashtu gluten. Ato janë të pasur me acid gjalik dhe acid elagjik, antioksidantë të cilët mbështesin edhe shëndetin tuaj. Sipas Health Side, gështenjat mbështesin shëndetin e zemrës. Antioksidantët dhe mineralet si magnezi dhe kaliumi ndihmojnë në uljen e rrezikut të problemeve kardiovaskulare, të tilla si sëmundje të zemrës ose goditje në tru. Gështenjat janë një burim i mirë i lëndëve ushqyese që mund të ndihmojnë në rritjen e shëndetit të zemrës. Gështenjat janë fantastike në përmirësimin e tretjes. Gështenjat mund të ndihmojnë në përmirësimin e tretjes dhe një burim i mirë i fibrave të cilat ndihmojnë edhe që t'jeni të rregullt me mbështetjen e rritjes së bakterieve të shëndetshme në zorët tuaja. Gështenjat janë pa gluten, gjë që i bën ato një zgjedhje e shëndetshme për njerëzit me sëmundje celiake, citon edhe eksperti sipas Health Side. Janë të mira edhe për njerëzit me diabet. Njerëzit me diabet mund të përfitojnë nga ngrënia e gështenjave. Karbohidratet e tyre komplekse thithen ngadalë duke shmangur rritjen e insulinës në gjak. Ato janë të pasura gjithashtu me aminoacide. Proteinat bimore të gështenjave përmbajnë të gjitha aminoacidet thelbësore dhe kjo është një ndihmë e madhe për njerëzit që ndjekin një dietë vegane edhe për sportistët. Gështenjat janë të mira edhe kundër hipertensionit. Duke qenë të ulta në natrium dhe të pasura me kalium, gështenjat janë të shkëlqyera për ata që vuajnë nga hipertensioni. Ato janë gjithashtu të dobishme për të luftuar mbajtjen e lëngjeve në trup dhe për të siguruar një mbrojtje më të madhe të organizmit. Sipas Health Side, konsumi i gështenjave mund të jetë një mburojë shumë e mirë për sistemin tuaj tretës. Ato janë një ushqim simbol i vjeshtës, të shijshme dhe të vlerësuara për një mori përgatitjesh dhe veçanërisht janë shumë efektive. Gështenjat ofrojnë veti të panumërta terapeutike dhe përfitime të larta shëndetësore. Ato janë të mira për dhëmbët dhe për kockat. Fosfori i gjetur te gështenjat, magnezi dhe kalciumi ndihmojnë të mbani të shëndetshëm sistemin e kockave dhe të mbroni gjithashtu dhëmbët tuaj. Mineralet dhe vitaminat të grupit B, të pranishme te gështenjat, kontribojnë në funksionet e sakta të sistemit nervor dhe në parandalimin e sëmundjeve neurologjike. Njerëzit me diabet duhet të përfitojnë nga ngrënia e gështenjave. Karbohidratet e tyre komplekse thithen ngadalë duke shmangur rritjen e insulinës në gjak. Proteina bimore e gështenjës përmban të gjitha aminoacidet thelbësore dhe kjo është një ndihmë e madhe për njerëzit që ndjekin një dietë vegane dhe për sportistët. Mielli i gështenjës është një zëvendësues i shkëlqyer i miellit me gluten dhe është një mundësi e shëndetshme për ata që vuajnë nga sëmundja celiake ose ndjeshmëria ndaj glutenit. Ashtu si arrat, gështenjat janë të pasura me yndyrra të shëndetshme dhe acide yndyrore omega-3 dhe omega-6. Kjo e bën atë një arsye të shkëlqyer për parandalimin e sëmundjeve në zemër dhe mbrojtjen e saj. Fibrat e gështenjës rregullojnë florën bakteriale të zorëve dhe tranzitin e zorëve, duke eliminuar kapsllëkun dhe duke parandaluar probleme të zorrës së trashë. Duke qenë të ulta në natrium, të pasur me kalium, gështenjat janë të shkëlqyera për ata që vuajnë nga hipertensioni. Ato janë gjithashtu të dobishme në luftën kundër mbajtjes së lëngjeve. Hekurit që përmbajnë gështenjat janë të shkëlqyera në parandalimin e problemeve të anemisë dhe lodhive kronike. 10 deri në 20 kokra janë mëse të mjaftueshme për të marrë këto përfitime. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme,
masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.